3 premtime për toke që do të realizoni nëse zgjidheni kryetar komune. 3 premtime për toke, që i vjen se... Që i vjen reale. Unë gjithë premtimet i kam për toke, se nuk kam pas në një premtim që nuk e kam realizuar, që t'jenë korrekt. E para? Do jetë vërtet një investim shumë i madh në pjesën e zonës turistike, në Sallarev. Përfundimi i rrugës Sallarev-Gurgunic, përfundimi i rrugës Stremnic-Zhelin dhe Stremnic-Saraqin. E ke fjalën për në Zhelin zjerimin e rrugës? Po ja, do ta bëj 3. 3? 3. E di se habiteni, po ne ashtu veprojmë. Ne jemi o e bëjmë rrugën si duhet, o nuk e ndërmarrim fare. Dhe motoja jonë do jetë 0 gropa në komunë Zhelinës. Dhe vërtet do jetë ashtu, 0 gropa. 0 gropa, por me shumë projekte tjera, këtu do të ketë vërtet një atmosferë kulturore, festive, stadiumin e fshatit jemi duke përfunduar projektimin dhe me këtë Zhelina do të ketë krejtësisht një pamje 3.